Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sipër ziles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Studimi fundit, ja çfarë ndodh në organizëm nëse nuk pini kafen e mëngjesit. Kafeina dhuron energji dhe bën njeriu të jetë më i vëmendshëm dhe më i motivuar. Njerëzit që preferojnë ta nisin ditën me një filxhan kafeje e kanë të pamundur të heqin dorë nga kjo traditë. Kafeina dhuron energji, e bën njeriu më të vëmendshëm dhe më të motivuar. Madje sipas disa studimeve, kafeina mundet që të përmirësoj edhe aftësitë të mësuarit dhe ato motorike. Këtu do të mësoni se çfarë ndodh organizmit tuaj nëse nuk e pini kafen e mëngjesit si çdo ditë, por e ndërprisni atë. Nëse krejt papritur hiqni dorë nga rituali i pirjes së kafes në mëngjes, do të ndiheni letargjikë dhe të plogësht. Ju mund të ndiheni edhe të hutuar, nervozë, të mërzitur dhe përtacë. Në shumë raste do të ndjeni dhimbje koke, madje edhe rënje të tensionit të gjakut. Një analizë studimore e Universitetit Johnson zbuloi se njerëzit që kanë mungesë kafeine përjetojnë simptoma të ngjashme me gripin. Këtu përfshihen të përzierat, të vjellat dhe dhimbjet muskulare. Sipas kësaj analize, trupi krijon një lloj varësie ndaj kafesë. Përpasoj, duke qenë se kafeinës i duhen plot 24 orë për të dalë plotësisht nga organizmi, është logjikshme që njeriu zgjohet me dëshirën për kafe. Pirja e kafes konsiderohet një ritual shoqëror, një moment i paqt dhe deri diku i gëzueshëm. Nga ana tjetër ka arsye të forta përse njeriu duhet të tregohet dorë shtrënguar me kafen. Këtu mund të përmendim rastin e njerëzve të cilët kanë vështirësi në fjetje apo ata që kanë shqetësime me tretjen. Kozjatja e simptomave të lënjes së kafesë. Simptomat e lënjes së kafesë janë të ndryshme në bazë të organizmit të individit, duke qënë se vetëm aroma e kafesë nxit dëshirën për kafeinë, është tepër e lehtë t'i ktheni ritualisht pirjes së kafesë. Rrjedhimisht ekspertët rekomandojnë që njerëzit që duan të lënë kafen ta bëjnë atë në mënyrë graduale. Sipas të dhënave, simptomat e mungesës së kafes shfaqen 12 deri në 24 orë nga kafja e fundit që keni pirë dhe arrin kulmin në orën e 20 apo të 51 që nga pirja e kafes së fundit. Këto simptoma mund të zgjasin nga 2 deri në 9 ditë. Kur vjen puna te kafja në botë ashtu si dhe në Shqipëri, identifikohen lehtë 3 kategori njerëzish. Ata që nuk imagjinojnë jetën pa kafe, ata që nuk e kanë pirë kur kafen dhe ata që duan të heqin dorë prej saj. Shqiptarët janë të çmendur pas kafesë. Konsumi i kafes në vënd është 2.3 kg për frym në vit. Këtu do të mësoni se çfarë ndodh organizmit nëse ju do të mundoheni të hiqni dorë nga kafja. Do të keni dhimbje koke. Kur lë kafen, koka do të rëndohet shumë dhe ajo që dëshiron të bësh është që të rrish në një krevat me një pako paracetamol i afër për çdo rast. Kafja është një stimulues të cilën pasi e ke konsumuar rregullisht, ke krijuar varësi. Largimi prej saj vjen me disa pasoja dhe dhimbja e kokës është njëra prej tyre. Arsyeja e saktë përse shtohen dhimbjet e kokës pas lënjes së kafesë nuk është analizuar krejtësisht, por disa ekspertë të mjekësisë shpjegojnë që kafeina relakson enët e gjakut. Kur nuk pi më kafe, enët e gjakut ngushtohen dhe shkaktojnë dhimbje. Lajmi i mirë është që pas 7 deri në 10 ditë dhimbja zvogëlohet. Mungesa e kafes shkakton luhatje të humorit. Luhatjet e humorit, lodhja dhe acarimi janë të paevitueshme kur i thua kafes ose pijeve me kafeinë lam të mirë. Më shumë energji është e pamundur të mohohet gjatë ditëve të para të heqjes së dorë nga kafeina.
Me siguri do të ndihesh pa energji, por shumë shpejt energjia do të rikthehet fuqishëm. Njerëzit që konsumojnë kafe dhe lëngje stimuluese të gazuara, veçanërisht në mbrëmje dhe në darkë, nuk bëjnë një gjumë të qetë. Ata zgjohen të lodhur dhe kërkojnë më shumë kafeinë. Kur ta heqësh këtë zakon, do të flesh më mirë dhe do të kesh më shumë energji për të përballuar ditën. Thuaj stresit lam të mirë. Kur konsumon produkte me kafein, adrenalina shtohet ndjeshëm dhe në mënyrë të panevojshme së bashku me stresin. Kur të heqësh dorë prej këtyre produkteve, do të ndihesh pak në ankth dhe në stres. Për më tepër, kafja dhe pijet e tjera me kafein kanë një ndikim edhe në buxhetin personal, ndaj thirrje dhojë do të ndihesh edhe më pak i stresuar edhe për shpenzimet. Kujdes, luhatjet e peshës. Nëse pijet me kafein janë të mbushura me kalori, sheqer ose ëmbëlsues, natyral, pasi të hiqni dorë prej tyre, do të ndihmoni organizmin që të bjerë në peshë. Kujdes me antioksidantët, heqja dorë nga pijet me kafein bën që të përfitosh më pak antioksidant. Besoj ose jo, kafja është burimi primar i antioksidantëve në vaktet ditore. Antioksidantët janë luftëtarë të Zotë kundër radikaleve të lira. Ata zvogëlojnë gjasat e zhvillimit të sëmundjeve të gjirit dhe të mushkrive. Kujdes me kujtesën. Studimet kanë treguar që kafeina ka një ndikim pozitiv në kujtesën afat gjatë dhe atë afat shkurtër. Ndaj kur të heqësh dorë prej saj, do të kesh probleme të kujtosh ku ke vendosur çelësat, syzet apo edhe emrat. Si ndikon pirja e kafes tek puna e trurit dhe humori juaj? Kafeina është një stimulues i fort për trurin. Ajo e bën njeriu më të egzaltuar, ndikon tek humori dhe mënyra e përpunimit të informacionit nga ana e trurit. Këtu do të mësoni më shumë se si ndikon kafja dhe përgjithsisht kafeina në disa aspekte të shëndetit mendor. Ndikimi kafeinës tek humori. Kafeina e bën njeriu më të vëmendshëm dhe të ndihet më i arrir. Ajo mund të përmirësoj humorin, veçanërisht kur njeriu ndihet më pak energjik. Por si çdo stimulues tjetër, ajo rrit dozat e ankthit, të cilat tek disa njerëz rriten ndjeshëm dhe shkaktojnë luhatje humori. Ndikimi në aktivitetin mendor. Kafeina përmirëson aktivitetet e trurit në mënyrë të ndjeshme. Njeriu bëhet më vigjilent, i përgjigjet më mirë punove të ditës dhe e përpunon më mirë informacionin. Thënë thjesht, kafeina është rruga e shkurtër drejt një aktiviteti më të mirë të trurit. Megjithatë, studimet kanë treguar se përmirësimi i aktivitetit mendor nuk varet totalisht nga sasia e konsumuar e kafeinës në ditë. Nga ana tjetër, njerëzit kanë pritshmëri më të larta në mënyrën se si kafeina do të ndikojë në aktivitetin e tyre. Janë pikërisht për këto pritshmëri që në vetvete orientojnë rolin e kafeinës në aktivitetin e tyre. Pra pas pirjes së kafes psikologjikisht ndihemi më mirë. Ekspertët janë të mendimit se shtimi i dozave të kafeinës për të pasur një aktivitet më të mirë mendor është diçka e gabuar. Patjetër që kafeina sjell përfitime të mëdha, por ato janë afat shkurtër. Si të tilla, ato mund të arshtyejnë njeriu të pijë më shumë kafe, duke prishur balancën dhe duke shkatëruar shëndetin. Një nga simptomat më të forta të sasisë së lartë të kafeinës është ndjesia e ankthit. Më pas, ulja e dozave të kafeinës shoqërohet me simptoma të tjera që ndikojnë në aftësinë e trurit. Fundja kafeinës si stimulues që është shkakton varësi dhe çdo varësi shfaqet me simptoma dhe efekte anësore. Gjë më e zgjuar që mund të bëni është të përzitni kohën e pirjes së kafesë në mënyrë që të merrni përfitimet më të mëdha të saj, pa u përballur me pasojat. Por mos pini kafe pa ngrënë dhe të evitoni orët e mbrëmjes. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona. Nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato, faleminderit që e pat videon tonë.
shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!